Mama. A bën më fol valën. Sigurisht që po, vazhdo, Leo. Ja japim 24 sekonda, ta kryjmë më shpejt. Ta që sigur, ta? Tik-tak. Shë. Kjo pra ishte pasoja e mos sinceritetit tënd, Leo. Po me këtë vetëbesimin e ti, po duke që është shumë i sigurt. Po, Valon. Edhe Marcela, jo ishte 4 sekunda, po edhe 2.4 sekunda në një ambient të mbyllu në në di përgjigjen. Po kur dilni prej asaj dhome, kime u balafaqu me shumë banor me bardhen edhe me ngjarjet e javës fundit. Kështu që unë prapë mendoj që për 24 orë se dia do të mjaftojnë, a 24 sekundë që do të bëhet 24 ditë ama tepër. Çka po ndodh, kështu çka po ndodh në It's My Home. A mund të thonë? Vetëm para të përgjigjet. Definitivisht mua nuk më çudit kur dëgjoni It's My Home. Vetëm disa talo më më mund edhe pak. Po. Është vërtet që s'kam që s'kam tregu edhe përderisa kam thonë kam një surprizë, edhe po vi me lule, edhe ajo automatikisht çon me tregu që unë jam gajëshi personi i tretë. Për çka ke thonë që i ke lule? T'lutam. Po. Për çka? Kam thonë, lullet i kam përmjashu i personi edhe kjo automatikisht me mëndu se nuk e bëheshe i personi që nuk e njërë. Ke thonë lullet për vajzat e shpis. Për një vajzë. Ke thonë për vajzat. Po, i kam thonë Kiki që për Marcelin direkt. Oshë dëshmitar. Tjetra. Ke mujtë me pas tjesht simpati, po sa për atë punë. Jo, unë nuk... Nëse po i përmend... Po, unë edhe për dërsa të thashtu nuk du me... Tregona të lutëm, Leo, si e ke mëndu krejt këto? Si ke mëndu që ka me shku krejt kjo? Ti futësh edhe na kështashtu ke me pas me e zbulju të vërtetën, nëse nuk na kështë të regute. Reagimi Marcelës ishte i mjaftushëm që krejt publiku me e kuptu që diçka ka atë. Po, Niko, qërë, kitë nuk ishë pas nevoj më zbulju esë e kështë zbulju vetë dikur. Okej, kur dikur? Kur ka qena e dikur që te ke pas plan me na e tregu të lutëm? Sëtë hima. Ta po të pësë. Pra te ke pas qëllimin t'jesh më futë në shpe, tani qka ndodhë, letë ndodhë, apo? Ardis, a të thash, edhe të thash parak para se me hi, thash, a ka mundësi vishë që këj videoklip, mos me pa banjërt marma, se ku une kur t'hi marma, normal që edhe kjo a tha vetë që e përmeni prom, do këtë, jenë tatuajën që tha ka në krahë, du më thonë në diska që s'me jem lejë dhe merat vesh, ato e kësha zbëllu vetën, nuk ish pas nevoj me zbëllu për të tërkuj. Normal. Nëse nuk e kishit fol jo, këshin fol rrethit që juve ju nja, edhe ju ka njoft jashtë për lidhjen e ju që e keni pas. Komentet nuk ndalën. Nuk e kisha majtë sekret, rrëgjësa. Kjusam Florent Klevis. Ate, është konë synimi për më konë pak si, që është me thonë, një befasi që kja mos më mpoj që jem të isen nuk e ka dita, e ka kuptan. Edhe nuk e kisha majtë më shëft e lidhjen që e kam pas më ta. Edhe për dërisa thash që... Ke do është edhe me bu befasi për produksionin, për nuk ka dhejës kjo. Po, a më në kokon që ka majtë sekret, diqka. Për dërisa unë ka mujtë shamull e... Mos me full kur gjo. Edhe... Besoj që isha fut edhe... Nuk ish marrë vesh qështë nështëta. Po, se kam pas atë cënim. Nuk e besoj. Në përgjësi se kam pas atë cënim, thash. Ndështëta ke tentu me befasu produksionin. Ka mund që edhe aty për ma shumë ta. Po, këta ma shumë, po unë e besoj që aty ma i befasu një kime qenë ti. Sepse si del për i dhomës, kime u taku me bardhin, kime u taku me doj organa aty, me do njare që ka ndodhë gjatë një jave, shtu që... Dhe shta me thonë, Valen, për dërisa e kam bu prezentim,